Përshëndetje miqtë të Star Trends, siç e shikoni, jemi zhvendosur krejtësisht në një tjetër ambient dhe sot do të kemi një emision krejtësisht të veçantë. Unë e quaj të veçantë sepse sot në rubrikën personazh do të kemi një talent jashtëzakonisht në plot gojen mund ta quaj talent. Një njeri në të cilën çdo kush që do ta dëgjojë edhe bisedën pak më vonë do të gjej një motiv më tepër për ta shijuar jetën. Një njeri që së fundmi na ka bërë krenar me çmimet që na ka sjellë në qytetin e Shkodrës, me mua sot në Star Trend është Safet Plangaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në Star Trend. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Safet, unë radhë të parë dua të falenderoj për kohën që na dedikove. Besoj që kjo kohë ka qenë mbushur me urime, përgëzime, kërkim intervista, apo jo, e? Në radhë të parë, faleminderit shumë për ftesën. Po, të them se ka një kohë shumë e bukur, është një periudhë, jam duke shiju në maksimum. Edhe kjo gjëna e bën të lumtur dhe më e pakta që mund të kushtojmë në ditën e sotme, është më e pakta që mund të bëjmë një pjesë në Star Trend, nuk e hip që absolutisht për të na qenë falenderuar, sepse vetëm detyrën po bëjmë, por edhe kënaqësinë që po na dhuron. Erdhë në qytetin Shkodrës, Safet jo është nga qyteti Shkodrës, se po s'na dëgjoj kush po si erdhi, në fakt ka ardhur në Shkodër me dy çmime mjaft të rëndësishme. Çmimin për sa i përket akrobacisë dhe normalisht edhe bodybuilding, që janë dy çmime që relativisht janë mjaft të rëndësishme. Na tregu fillimisht si vendosa të merresh pjesë dhe pastaj momentin kur gjithçka u finalizua me këto çmime. E mora një ftesë nga sekretari i Federatës Bodybuilding Kosovës edhe isha shumë i lumtur që e pranova edhe sot e falenderoj her pas here sepse këta dëshmime që mora më kanë bërë ndjenjë njeriu më të lumtur edhe është arritja më e madhe deri më sot si kam bërë. Safet, në të vërtetë e mendohet që do të rikthesh me dy çmime? Jo, ndoshta me njërin e meriton sepse më vonë do të shohim edhe për çfarë bëhet fjalë më konkretisht, por të kthesh me dy çmime, ki besoj që ka qenë kënaqësia më e madhe. Në fakt dy çmime nuk i kam menuar asnjëherë, po kështu ishte edhe një surprizë për mua sepse më bënin përveç që se demonstrova gjanat e bodybuilding, pozat e bodybuilding, edhe më afrunën që të bëj disa lëvizje akrobatike. Dhe besoj që momentin ndoshta kjo tregon edhe këmbgulljen e Safetit për të bërë pjesë e një kompeticioni kaq të rëndësishëm, një organizimi që është organizuar në Gjakovë, apo jo, po, Safet mos gaboj, po, që besoj edhe aq më pak të konkurosh një vend tjetër që ndoshta nuk i njeh shumë edhe konkurrentët që ke, por guximi jot ishte më njëherë, po, dua të vendos në këtë që un kam pasion dhe si shikon mundi jot të shpërblyer, apo jo. Po, shpërblyer shumë. Dua di momentin që u riktheve në qytetin në Shkodrë, si ishte reagimi atyre që e panë pra që tashmë Safetin banë në duar dy kupat, të miqt, kolegët? Në fakt, krejt e kanë pritë se Safeti ka më këti në Shkodrë me një kupë, po doli diçka krejt e pa pritën, si për mua dhe për ata që u këtheva me dy kupa edhe jam shumë i lumtur. Dhe momenti që e panë Safetin me dy çmime në duar ka thënë që shiko, kemi pse të flasim më shumë, pra. Ndërkohë, për të gjitha ata që e shikojnë Safetin për herë të parë, pse ky pasion për këtë lloj sporti, këtë lloj akrobacie që ndoshta relativisht janë të vështira për të realizuar? Unë kam filluar qysh 15 vjeç, në fakt si kam filluar duke u stërvitur dhe duke u përgatitur që të marr një hëri pak nga pak. Kurse në 2015 mora një ftesë nga një shok për të konkuruar në bodybuilding. Por nuk isha i sigurt në vetë vetën edhe e shtyva edhe 2 vjet tjera. Ndërkohë ti përgatitesha apo jo, Safet? Do të them, po thjesht nuk e ndjeje brenda vetes që shiko, nuk jam ndoshta i gatshëm për të marr pjesë në një garë. Po, është vërtet, edhe pse ndoshta do ta marr një çmim, po një gjë që nuk e meritoj, nuk duhet ta marr kurrë. Ndërkohë, çfarë të bëri, kishë kohë që mendoj edhe brenda vetes, çfarë e bëri Safetin të mendoj që shiko, tani jam aty ku duhet. Mos ndoshta përpjekja vazhdueshme nga ana juaj që për të këmbgulur në atë që don, stërvitja vazhdueshme gjëra të tilla dhe më njëherë Safetin ndjeu vetëm që shiko, tani është momenti i duhur apo jo. Po, mbasi u përgatita shumë në 2017 mora pjesë për herë të parë në kampionatin e bodybuilding të Shqipërisë, ku dola kampion edhe ishte një ndjenje cila do të mbahet gjatë në morën tëmë. Dhe aty Safeti ka marrë një çmim që do të thotë
pjesa e mendimit, atë marë pjesa mos marë dhe gjithë shka të vlerësosh me një çmim, besoj që aty ka qenë arritja më e madhe apo jo? Po, aty ishte vërtet një ndjenjë e cila është e ndjenja parë kur merr një çmim që nuk mundesh me imagjinu. Dhe besoj ajo ka qenë shtysa kryesore që Safeti mos të ndalet po, më. Po, edhe ajo ka qenë shtysa kryesore, ajo kupsi mora, edhe arritja tregon. Tash do të filloj me këtë profesion, por unë kam pasion edhe kërcimin, breakdancing edhe. Në fakt doja të dilja sepse kam parë, sepse në rrjetet sociale publikon shpesh video që si i realizon, edhe aty mos është vallë ndonjë pasion, pavarësisht se të dy janë ndërlidhe me njëra tjetrën, por është diçka më e veçantë. Po, unë kam pasion edhe kërcimin, po ashtu edhe paralelet i përdori shumë. Edhe çdo gjë që ka lidhje me sportin e du. Në të vërtetë, Safet, çfarë brenda teje ose ku e gjen atë kurajon që të ushtrosh aq orën e ditë, mos i ndalësh, të kthesh në Shkodër me çmime, të marrësh pjesë në konkurse kombëtare dhe ndërkombëtare. Cila është ajo egoja brenda? Çfarë ka ajo brenda e Safetit që thot po, dua të marr pjesë, dua sepse sinqerisht është për të përgëzuar? Unë është e vërtit se jam një njeri me afsin ndryshe dhe shumë njerëz në është ta kur Safetin nuk e njopin se kush është apo që mundet me ba, mundet me shprej një kesardje, ndosht ta një shikim, ndosht ta një fjallë lëshuar nga to, por kjo më banë që të tecim punoj ma fort, sepse falë njerë Zotit ma kalon guximin, ma kalon forcen, vëndetin, edhe unë shpesherë e thëm e kesardje këtë po, shpesher marr motiv nga njerëzit si eci me dy komp, sepse ata i kanë komp, sepse komp të besoj për një njeri që kush i ka nuk ja din blerën, po kush nuk i ka ja din blerën mas mirit. Edhe ata i kanë komp, shof çdo ditë njerëz demoralizum që i kanë humbë krejt shpresat për jetën, por jeta është shumë e shkurt edhe na nuk e dim sa detrim këto. Pra na duhet të bëjmë diçka që kur ne t'ikim nga këto, pse jo t'mbesi një shembol për njerëzit. Dhe përveç se ke arritur, mund themi ëndra tua na ke bërë krenare dhe ne. Dhe ne emër, jo vetëm të Star Trendit, por e gjithë publiku shkodran që na ndjek në këto momente, dua të them bravo të qofë në radhë të parë. Kjo ego dhe kurajo që ke ti do të doja që shumë persona ta kishin, nuk ka rëndësi në çfarë situatë je, kush je apo si je. Në këtë botë kemi ardhur gjithë barabartë, Safet, dhe për këtë gjë duhet t'ja dim vetëm atij i lartë përnder, kështu që ajo është pjesa më e rëndësishme, pjesa e egos dhe kurajos që ti ke dhe normalisht për të marrë pjesë në ato gjëra të bukura, mund të themi që po realizon ëndrat tua dhe kur, sepse ka shumë persona të cilët ndoshta kanë gjitha mundësitë, por nuk kanë vullnetin e duhur dhe kjo është pika më kryesore që duhet ta transmetojmë edhe sot në Star Trend, që të themi të gjithëve diçka që është ëndër, diçka që është pasion, mos të ndalet asnjëherë dhe kjo është më e rëndësishmja. Ndërkohë, the që ke filluar që në moshën 5 vjeçare, konkurimet pasaj që fillove në vitin 2017 ku nderove edhe me një çmim, si e kalon ditën? Besoj që ushtrimet përderisa merr ka shumë çmime do të jenë goxha të gjata, apo jo? Unë ditën mundom ta kaloj sa më mirë. Kur qom natë normal dhe filloj ditën me një kafe, edhe pastaj merrem me një aktivitet, ndoshta dal ndonjë shëtitje, ndoshta përditshme. Safet, a mund të themi sot nga studio Star Trend të gjitha atyre që nuk ta them kanë një lloj tembelizmi në thojza, po ta themi për sportin. Çfarë mund të themi nga një jo vetëm sportist, por nga një fitues shmimesh mjaft të rëndësishme që ushtron çdo ditë. Ke ndoshta për të thënë atyre që shikoj se sporti është jeta, pra ushtrimet janë jeta, të mbajnë në formë, të largojnë monotoninë e ditës, nuk e di gjërat e tilla. Po, unë do t'i thoja që shikojnë një Safetin si ashtë dhe shikojnë një vetën. Dhe s'kishtë si të mungon dhe një mesaj, shka që i bukur them të drejtën. Ndërko, më the pak më përpara që po përgaditësh për diçka të reja, po jo. Ta zbulojme dhe publikun se qëfar është, me qëfar qmimi do të na vit jetë Safeti. Faleminderit. Unë po momentalisht po pregaditem për kupën e Shqipërisë bodybuilding. A, kupa e Shqipërisë, një kompeticion relativisht i vështirë, them të drejtë. Po, në fakt është pak i vështirë, ama
besoj se do t'ja dalë edhe. Edhe unë që nuk e ve në dyshim. Po pregaditëm, është me datën 4 maj. Të duhen edhe shumë kohë për të përgatitur safet, ndërkohë gjatë, dhe më thënë, vendosja ose pjesëmarrja në një konkurs, besoj që do në dhe angazhim të e pra, po jo? Po, për shembull, pregaditesh për një garë, do në rrëth 3-4 muaj stërvitje të vazhdueshme. Pra, 3-4 muaj stërvitje të vazhdueshme. Të ndihmojnë relativisht përveç pjesës zhvillimit të pasionit tënd, të ndihmojnë edhe nga ana, domethënë, fizike. Ndjehesh më mirë kur ushtrohesh vazhdimisht? Po, ndjehem shumë mirë kur ushtrohem. Edhe jam shumë i lumtur për këtë gjë. Çdo gjë si bën, në fakt jam i lumtur. Se unë ta thash, e thash edhe pak më parë, shpesh herë marr motiv nga njerëzit që ecin. I shoh shumë demoralizuar, nuk e di. Dhe më thonë, e gjenë kurajon për të thonë që shiko, ëndrat janë për të realizuar, jo më kohë quen ëndra. Ëndrat besoj se janë për ata se janë ndrojnë, sepse njerëju pa ëndra në këtë jetë nuk mund të jetoj. Nuk e di, Safet, gjatë gjithë jetës të ndë deri në këto momente, ka pasur ndonjë person, nuk e di, ndonjë gjatë gjithë kësaj kohë, ndonjë ta quaj idhull, nuk e di që Safet je ka parë si një motiv që të dalë për para, ndonjë pikë mbështetje po ta quaj. Po, po e thëmë këto për herë parë edhe. Gjithmonë që qërëse Cristiano Ronaldo ka fillu duke ështëruar profesionin e ti si futbolist, e kam pas si një dhoj motivit, sepse edhe historia ti është mjaft motivuese. Edhe është një njeri cili nuk ditë ndalet para zhejt. Motivit kryesor pra të ka shërbyrë se ndoshta si një qeles t'ja dalë. Shiko se sporti është gjëja kryesore që të ndihmon në atë lloj fushë dhe ëndra që keti të realizosh. Cristiano Ronaldo ne kam pas si një lloj inspirimit ma shumë se sa motivimit. Kurse motiv çdo unë e kam humbë nanën time para disa viteve, edhe çdo gjë që i baj ja dedikoj asaj, edhe familjes time normal. Po çdo ditë si punoj ja kushtoj asaj edhe inshallah është i lumtur për çdo gjë. Dhe jam e sigurt që aty lart ku është shumë krenare për birin që ka arritur. Them të drejten edhe unë më cunova, por pavarësisht gjithave knatësin që unë jam një biset ka që të konë shumë me ty, mora dhe një motivim jarë zakonisht, se malo besoj ata që në ndjekin kanë marë sot, një mesaj mjaft të këndshëm e thënë nga një person ka që i talentuar, një ideal i ri që ka ego për jetën, unë i dua fort personat që kanë ego për jetën, Safet. Nuk e di, jo vetëm ata të cilët pra duan që në jetën e tyre të ndjekin ëndrat. Kjo është gjëja më e madhe në jetë, të kënaqësh vetën rrallë të parë, të jesh i lumtur me ato gjëra që ke, se pastaj çdo gjë në jetë të arrihet. Po, njeriu, unë kam zbuluar që njeriu po nuk e pranoj vetën ashtu si është, nuk do të arrij kur nuk do të arrij asnjë gjë, asgjë më të vogël në jetë. Se ndoshta duke punuar për diçka, prapër kthehesh te vetja dhe thu pse nuk jam kështu ose pse nuk jam ashtu. Unë e kam mbujt shumë këtë pjesën, ka kanë një periudhë kohë që e kam mbujt shumë pjesën e mosecjes, se janë gjana adoleshent. Absolutisht, ndoshta që mendimet nuk je në momentin që t'i arsytosh në ashtu po, si duhet. Po, është vërtet, edhe mendja më e vogël, nuk i mediton ashtu si që duhet, por mbrapa kur i kupton, je falendërues për atë që Zoti ka caktuar për ti. Edhe kjo duket qartë, sepse në gjithë bisedës, jo vetë mua personalisht ndodhem në këtë momente për balte, por e gjithë publikut i ke dhuruar një buzëqeshje që nga fillimin dhe deri në këtë momente, që të regon qartë dëshiren që keti i hen gjesin, afërmitetin më njerëzit, por edhe për punën që bënë. Ndalimi pak tek agropacitë, konkretisht, qëfar dhoj zhanri mundosh më shumë, ose ke më shumë dëshirë? Pjesën, dhe më thonë, e levizje, ose të muzikën, besoj që ndjekë dhe muzikë, e këntar të preferuara, po jo? Po, kam një, e kam edhe preferuara, dhe e kam edhe shok, MC Creation. A, MC Creation,
Prisi një orë shqiptar që besoj, je munduar të realizosh në zhanin e akrobacisë muzikën e ti? Jo, në fakt. Dhe më thonë muzë, apo edhe, ke takuar, apo jo? Po, e kam takuar një... Në atërëko pak si ka qënë takimi me jullin të ndë? Jo, së mund të qënë një jullin. Mund themi me atë që ti ndoshta e ndjek vazhdimi, sepse gjithmonë ne kemi një, kemi një këngëtar që cilit nga pëlqen, dhe në momentin që e takojmë gjithmonë e ndjesia është e takuam. Po, ishte një ndjesi shumë e bukur, sepse njeriu kur ka thjeshtësin, ka krejt botën e vetë, besojnë. Edhe ishte një ndjesi e bukur. Në fakt është fati më i madh të kesh jo vetëm për rreth, por edhe gjatë gjithë jetës tënde të takosh persona të cilët atë çfarë kanë e dhurojnë me zemër, dhe kjo është edhe më e rëndësishme. Un kam shumë shokë edhe këtu në Shkodër, si më shtesin jashtëzakonisht shumë, edhe më japin motiv për me vazhdu, për me vazhdu. Njeriu ndonjëherë më shumë ka nevojë për mbështetje morale se sa mbështetje monetare. Edhe unë respektin si ma e bdikush, jo e blersoj, po e qmoj shumë. Në fakt, normalisht që duhet të jesh mirë njohës, por kur je dhe ka që të lentuar, meritat të janë të duhet, më vjen keq sot e për gjithë miq, por në të vërtet është një vlerësim e merituar. Si të qoftë puna, gjithmonë respekti është edhe një lloj, më themi, ndjesie, por aq më pak, kur je kaq i talentuar, që besoj meritat i takon 100% ashtu si që janë, them të drejten. Kur i meriton, i meriton sa vetë, apo jo themi ne. Ndërko, nuk e di, brënda vetës tënde, thëmë të drejten, ka kampionate botërore, por edhe jo vetëm që bëhen të tiloj zhanir që je. Ki bënduar në njerë brënda vetës që të konkurosh edhe tashmen ato, ose më sakt i ndjek, por si se nga busjesh ja koptova që një plan të afrë ndoshta e ka, Safeti? Safeti ka marrë një ftesë për me përfaqësu Shqipërinë në kampionatin botëror. Në atëherë, ta themi dhe më nga dalë, unë dua ta theksoj edhe më nga dalë në ditën e sotme. Ke marrë një ftesë për të përfaqësuar Shqipërinë në kampionatin botëror në? Në që zhvillohet në Greqi, do përfaqësoj Shqipërinë denjësisht me njerëzit me aftësi të veçanta, ti quaj. Dhe kjo është një lajm mjaft i mirë që ndalle sot në ditën. Po, quaj arritjen tëme më të madhe dhe shpresoj inshallah vi me një çmim këta. Dhe unë nuk e vënë dyshim, sepse tashmë, Safet nuk e di këtër çmime dhe ja pas i marrë dorën. Ke më vënë ku ti vendosësh në shpinë? Po, ama, unë kur nuk thamë rëndësi ka pjesë marrëja, unë diçka se du, nështë nuk e marrë sot ama nesër dhe ta marrë se zbënë. A, që nke tipi pra që kur i vendosë vetës një qëdhim e arrinë. Po ndoshta prandaj e ku je sot që ke këto çmime, fal vullnetit, kurajës dhe për të arritur gjërat ashtu siç është. Një kompeticion mjaft i rëndësishëm që të uroj suksese, nuk e vënë në dyshim pjesën, a do të vish me çmim apo jo. Unë jam brenda vete shumë e sigurt që ti do të na përfaqësosh denjësisht dhe kjo duket e qartë, por më rëndësishme është të kënaqësh, të jesh ti i lumtur, pastaj edhe kur vin ftesat e tilla besoj që lumturia është apo jo. Po, ishte një diçka e pabesueshme në fakt. Se duke parë vitin ku isha disa vite më parë se vuaja këtë pjesën tjetër të jetës, ishte një gjë shumë e mirë, shumë e bukur. Normalisht ndoshta kjo duhet të shërbejë, ti e the pak më përpara mjaft mirë dhe po ta përmbledhim në një herë, duhet të shërbejë edhe si një lloj mesazhi për të gjithë ata të cilët ndoshta shpeshherë ndodhen në situata të tilla, nuk gjejnë forcën, vullnetin e duhur, ndërkohë në rast se mund ta them një Safet në konkretisht forca jote pra ka qenë ndoshta egoja për t'ja dalë, pasioni jo. Ne deri tani folme për anën e sporteve, pjesën e agrupacive, bodybuilding, nuk e di, ka ndonjë ndër tjetër ose ndonjë pasion Safeti? Andra jeme në fakt është më bo aktor. A, aktor? Zbulua më të shka të re, po tani ndalimi të kjo pjesë, shumë që e bukur. Po, në fakt, mundësit nuk janë kanë në lashë e shumë ta për me realizu, edhe jam step, si i thojnë pak nga jo pjesë, po do rikëthejemi prapë.
Më basit marim kope në Greqi. A, diçka qënë ka këtu, tani Star Trek nësot të zvullun, diçka me te, pra po jo. Do shtë ndikon edhe fakt janë bjende që kemi zgjedhur, që ne pak me lëshmëri kemi dalur këtu të shiojmë. Normalisht janë ora po duaj si pas dite dhe ta shiojmë ashtu si që duhet, dhe të më të drejtëm po e shiojmë jashtë zakonisht. Nuk është asë njerë vonë, për derisa ja ki dalë në një pjesë që unë e quaj më të vështirë, nuk e di, aktrimi për dikon mund të quajt më vështirë, po për me mendimin tim krahasuar me këto që bën ti, është shumë më e lehtë. Nuk e vë në dyshim se doja dalësh. Po, shpresoj që po. Ke qenë ndoshta aktor më shumë nga cili lloj zhanri, nuk e di, aktor mund të quaj të pjesën e këtyre filmave që mbajnë histori të tilla, mund themi në të ngjarjeve të cilat kanë adrenalin, kanë lëshmëri. Jo, unë kam qenë më bëj e shumë vedin të filmat që t'japin force. Motiv, pra, kanë një histori për të treguar. Kanë një histori për të treguar, edhe... Po, një kam bukur. Mos valë më ndonë që sa fetin ndo është ta historia ti ka që bukur, ka që e arritur. Kjo motiv të shkruaj një ditë në film? E kam menduar edhe këtë. E pse jo? Edhe unë, jo vetëm film, por edhe libër jam shumë i sigur që nuk ka person që nuk do të donte ta shikonte dhe në rast se do të ishte libër ta lexonte. Unë besoj se deri në shtator unë shkruaj shumë thënie, si shkruaj vet. Edhe besoj se deri në shtator ose në tetor kam me dalë një libër me thënjet e mia. Mor sa fet ne zbuluam aq talente të paditura në ditën e sotme, a shikon që këto biseda ja vlejnë aq më shumë sepse ne menduam që ti ke aftësi vetëm në kërcim, në agrobacim, në bodybuilding, por ti çon ke edhe ndra një aktor i shkëlqyrë dhe shkruan kaq bukur. Ne jeta na duket se kur na vjen një sprov, na mbyllet një derë dhe okay, mbyllet ajo derë dhe s'ka më. Po harrojmë si shikojmë nga krahu tjetër janë hap aq shumë dyrë sa ndonjëherë nuk dinë të kemë zgjedhur para më parë. Po kjo shumë gjë e mirë, sepse po, kjo shumë gjë e mirë. Gjithmonë mundu të marrësh më të mirë nga të gjitha ato që bjen. Dhe më thonë, kjo të regon që ti ke një talent. Ti, për dhe sa ki marrë, ka shumë oferta, ka shumë gjëra, jo ke një talent, po ke shumë talente. Dhe besoj që duke qarë nga tipi që ke, nga shkatësia në radhë të parë, që gjithmonë nuk du t'i lësh asnjë nga këto që përmend pas. Dhe kjo shumë gjë e mirë. Jo, besoj se asnjë prej tine nuk do t'i lallë, pse nuk mundem t'i baj krejt për një moment ama çdo gjë do ta ketë kuën e vetë dhe... Ti përmend pjesën e shkrimit, po nuk do ta lë kaq pas. Kur në të vërtet ku i shkruan sa fedje? Pra diçka duam ta zbulojmë, cilat janë ato lloj zhanrit më shumë, çfarë shkruan konkretisht ose do të thon ku e merr motivin për të shkruar, ku bazohesh tek diçka, qoftë edhe tek një situatë ditës, të një personazh, nuk e di. Po, ndoshta një bisedë jona. Ta me ditosh mund dalin disa thënje ose disa shkrime shumë bukra. Unë ma shumë shkruj thënje rrëth motivimit, por kam zbulu se kam talent shkruj në gjitha si të thëjmë. Pra mundohesh e gjdo situatë ty të emocionon dhe në përfundim të ditës me ndonë që për këtë gjë unë kam diçka për të shkruar. Tani vetëm në Instagram si i shkruj. Po tani ashtu janë bërë gjithë, aty po bëhet promovim më i madh. Unë besoj që ki ka për kohën, ki ka për momentin e duhur. Mos e thuaj hiç në z, thuaj me plot z. Jo. Pjesë më të madhe aty po gjithë aty po e bëjnë, nuk po çojë promovim. Thjesht po tregojnë dhe më thonë sot është një metodë që fatmirësisht gjërat kanë evoluar. Po. Ai që e përdor për mirë në këtë rast që jeni juve. Bravo të qoftë, do të themi të gjitha atyre që nuk e përdorin thjesht për të harxhuar atë kohën kot, por për ta vlerësuar tamam, pra që dikush ato që ti ta bën vlerëson. Dhe besoj un kam parë që profili jot ishte goxha i ndjekur, do ta themi sot që në të vërtetë kishe aq allurues, sa fet që sinqerisht je për të përgëzuar që do të thot pra ka shumë persona, jo vetëm në Shkodër, shumë në pashë që nuk i kishe vetëm nga Shkodra, që të duan të përkrahin, të japin forcën dhe duan që në Shkodër të kemi një sa fet që na bën krenar në këtë fusha që përmendë pak më përpara. Dhe fatë mirësisht e kemi. Po, unë ja kam bu vedit si objektiv. Edhe nëse nuk e rritë gjitha këto si folëm, sepse jetës nuk i dhjetë asë njërë se qëfar në asjel jeta, gjithmonë duhet të jem një motiv për njërzit. Qoftë edhe një moment i vogël, vetëm të jem motiv i njërzve, se sot është shumë e fështirë të motivosh njërzit. Them të drejtën, nuk kam çfarë t'i shtoj më asaj që the, sepse jo vetëm ti motivosh, por t'u japësh ato lloj
ndjesie, mesazhi që vetin e ditën e sotme shumë pak kush do ta bënte, edhe unë dua të dërgoj përgëzimet më të mira, përveç pjesës së suksesit që ti në të vërtetë duket se ke e meriton sepse punon për një gjë të tillë, edhe mundi gjithmonë shpërblehet. Mesazhi që vetin e ditën e sotme është për t'u thënë të gjitha atyre të cilët shohin ndoshta shpeshherë pjesën e pamundësisë për të arritur gjërat, shiko që mjafton të kesh kurajo, vullnet, dëshirë, pasion dhe çdo gjë arritet. Dhe mjaft mirë e ka treguar Safetin, një talent i jashtëzakonshëm në ditën e sotme, i cilin do ta shikoni edhe në minutat në vazhdim sepse ai është me të vërtetë i talentuar. Me të vërtetë por punon edhe fort, punon fort. Safetin e kanë vërejtur edhe personat që kanë thënë që Safeti ushtrohet vazhdimisht. Punon fort, më kanë thënë, është një djalë i cili shion edhe ditën, por nuk i lë pas angazhimet dhe ëndrat e tij. Po, është vërtet ajo. Kur do më arrit diçka, mundom me punu sa më shumë. Sepse pa punë nuk mundesh më arrit asgjë. Dhe ne diskutuam fakt edhe në fillim të bisedës për çmimet, siç e shikoni është një çmim mjaft i rëndësishëm, kupa e Kosovës dhe mbar kombëtare, që do të thotë dy pika mjaft të rëndësishme, edhe Kosovës, por edhe mbar kombëtare. Po. Që besoj është një krenari dy fish apo jo? Po, është një krenari dy fish, është një ndjenjë shumë e mirë sepse në Kosovë isha i vetmi përfaqësues i Shqipërisë. I vetmi përfaqësues, tamam. Edhe nuk ka pasur më bukur se si ti përfaqësohet Shqipëria dhe konkretisht Shkodra. Besoj që në emër të Star Trend dhe jo vetëm, të gjithë shikuesve të Star Plus, që Star Plus tashmë nuk shihet vetëm në Shkodër, por fal paketës digjitale shihet në të gjithë Shqipërinë dhe jo vetëm. Jam e sigurt që ndoshta ata që s'kan mundësi të dërgojnë falënderimet dhe mirënjohje live, po ta përcjell edhe unë në emër edhe të atyre, sinqerisht përgëzime. Urimi im në këtë rast shkon vetëm të jesh i lumtur, të kesh vullnet kurajo. Dhe të jesh një sigur 100% dhe Safet që na ke bërë krenari vetëm qytetin e Shkodrës, por gjithë Shqipërinë. Faleminderit edhe një herë dhe sinqerisht mirënjohje nga ana ime. Faleminderit shumë edhe pse ky vend nuk na afron neve asgjë. Në fakt ky vend është vend i bekuar nga Zoti, ama edhe pse njerëzit si e drejtojnë nuk na afrojnë asgjë. Unë gjithmonë jam i gatshëm që emrin e Shqipërisë ta ngrisë sa më lart. Dhe ne do t'jemi krenar për ty. Ndërkohë, për të gjithë publikun shkodran që ndoshta e një man të Star Trendin Safetin, ke rezervuar diçka dhe për ata sot, apo jo? Po, unë ndisht të them një nga thënjët e mija që kam shkritën. Nuk është turp të mos e ecësh, turp është të ecësh dhe të mos arrish asgjë. Në një thënje ka që bukur, dhe më thënë, unë nuk kam koment, nuk duat të flasë më tepër, vetëm t'ju lënë në shoqërinë për të parë talentin e të vërtet në të cilën ka Safeti dhe konkretisht për të parë në të vërtet se këto kupa i ka fituar me mund, djerës dhe talent. Thank you.
Ndërkohë publiku i Shkodrës jo vetëm ka pasur mundësinë që shikojë talentin e vërtetë të Safetit. Faleminderit edhe një herë. Ndërkohë ishte freestyle apo jo? Po, freestyle. Që besoj, kjo është ana më dëshiruar, por të gjitha i bëjmë me pasion. Po, të gjitha i bëjmë me pasion, por kërcimin e kam ma pasion sepse është një... Ti ndoshta edhe më alegri, ti edhe më adrenalin, edhe ti edhe forcë i ka krejt. Safet, unë në mbyllje duhet të falenderoj jashtëzakonisht për kohën që na dedikove në ditën e sotme. Ju falenderoj juve shumë për ftesën dhe ju jam shumë mirënjohës. Them të drejtën, të jam mirënjohës unë personalisht, por edhe gjithë ata që na ndjekin në këto momente, që na ke bërë krenar jo vetëm Shkodrën, por edhe Shqipërinë dhe në ato kompeticione dhe gara ndërkombëtare që tashmë sa afërmi, edhe ti do të jesh konkurent të vish në Shqipëri me çmime, por jo vetëm me çmime. Rëndësishme është që emri jot të përmendet dhe ëndrat tua të realizohen. Sinqerisht, nuk po gjej fjalët të të përgëzoj dhe të them urime sepse na ke bërë më të vërtetë krenar. Shumë faleminderit. Besoj që deri në këto minuta që nga fillimi i bisedës deri në fund e keni shijuar jashtëzakonisht. Janë biseda të cilët të japin motiv, kurajë dhe aq më pak na bëjnë krenar që Shkodra ka kaq talenta dhe kaq shumë të tillë. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur në këto momente, në të vërtetë kemi qenë me një personazh të mrekullueshëm. Ndër rubrikat personazhit mund ta shkruaj më të preferuar dhe më të bukura. Faleminderit që qëndroni gjithmonë në shoqërinë e Star Trend. Së bashku do të shihemi po ndatën e tjetër. Deri atëherë, ja kalofshi sa më bukur.